Ju lutem nëse mund të zëm vendet. I nderuar zoti zëvendës kryeministër Peleshi, i nderuar shkëlqësia juaj, ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri, zoti Arvizu, i nderuar shkëlqësia juaj, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, zoti Sekui, të nderuar anëtarë të Parlamentit të Shqipërisë, përfaqësues qeverisë, shkëlqësia ambasador të akredituar në Shqipëri, përfaqësues të organizatave shoqërisë civile në Tiranë, mirë se keni ardhur. Kjo konferencë e sotme, Partnerët Socialë-Koha për Veprim, vjen si një iniciativë e partnerëve Shqipëri, me konsultimin dhe pjesëmarrjen e një grupi përfaqësuesish të organizatave shoqërisë civile dhe aktivistëve të saj. Ajo është një hap proaktiv i organizatave shoqërisë civile në identifikimin e problemeve, propozimin e zgjidhjeve që kanë të bëjnë me avancimin e kontributit të tyre, si dhe diskutimin e bashkëpunimit institucional me qeverinë, gjë e cila gjykojmë do t'i japi më shumë legjitimitet çështjeve që do të adresohen sot. Synimi ynë në këtë hap të parë të dialogut me qeverinë e re, në vend, është angazhimi i qeverisë në terma konkret, kohor, rreth disa çështjeve të mprehta të lidhura me institucionalizimin e dialogut midis palëve, si dhe rolin mbështetës të shtetit për sa i përket krijimit të një mjedisi mundësues për veprimtarinë e sektorit të organizatave shoqërisë civile, që duhet të jetë në fakt pjesë e strategjisë për zhvillimin e saj. Ende sot, pas 23 vitesh aktivitet të organizatave jo qeveritare në Shqipëri, Shqipëria mbetet i vetmi vend në rajon që nuk ka një strategji të qartë për zhvillimin e shoqërisë civile, gjë e cila rrezikon seriozisht konsolidimin e tij. Kjo edhe për hatër të mungesës së dialogut dhe një përqasje jo pozitive të shtetit ndaj sektorit. Jemi në një moment kur ka një vullnet të shprehur nga mazhoranca e re për një përqasje të re institucionale ndaj organizatave shoqërisë civile. Kemi parë në këtë javë të fundit procese konsultuese mbi disa projekt ligje, siç është dhe projekt ligji për konsultimin publik. Në nivel institucional, kemi ngritjen e strukturave apo caktimin e personave përgjegjës në nivel të pushtetit ekzekutiv dhe atij legjislativ për konsultimin me publikun. Të gjitha këto janë hapa pozitiv të ndërmarrë në një kohë të shkurtër, por që janë të pamjaftueshëm dhe kërkojnë garanci të mëtejshme në funksion të një bashkëpunimi real midis aktorëve. Për këtë arsye, ne gjykojmë se të dy aktorët kanë nevojë të diskutojnë dhe bien dakord mbi termat dhe angazhimet reciproke të këtij bashkëpunimi, i cili nuk duhet të trajtohet vetëm si një detyrim për hatër të agjendës europiane, por nevojës lokale të palëve për të bashkëpunuar në interes të zhvillimit ekonomik, përparimit social dhe konsolidimit të demokracisë në vend. Ky diskutim me qeverinë e re vjen në një kohë kur mjedisi rregullator për sektorin e organizatave shoqërisë civile dhe zbatimi i tij në praktik kanë pësuar hapa prapa duke efektuar negativisht veprimtarinë e sektorit dhe prekur pavarësinë e tij. Procedurat e paqarta dhe rregullat jo konsistente të manaxhimit dhe inspektimit financiar për organizatat e shoqërisë civile krijojnë hapësira për presion politik dhe kontroll nga shteti. Këtë e tregojnë qartë dhe raportet monitoruese vjetore ndërkombëtare, siç është indeksi i qëndrueshmërisë së NGO-ve, indeks global i USAID-it për zhvillimin e organizatave jo qeveritare. Kuadri ligjor në përgjithësi dhe ai fiskal në veçanti është shpreha më e qartë e mungesës së kuptimit nga ana e shtetit për sa i përket rolit të organizatave shoqërisë civile dhe kontributit të tyre në jetën social, politike, ekonomike në vend. Ndryshimet që po ndodhin në organizatat e shoqërisë civile, siç janë krijimi i formave të reja të organizimit nëpërmjet sipërmarrjeve sociale, apo pozicionimi i tyre si ofruesi disa shërbimeve, ku shteti luan një rol periferik, siç janë ato të lidhura me aftësinë e kufizuar, dhunën, trafikun, fëmijët, këshillimin psikosocial, përfaqësimin ligjor, tregojnë se sektori i biznesit dhe shteti nuk janë dhe nuk mund të jenë të vetmit ofrues në treg. Organizatat e shoqërisë civile mund të konsiderohen lehtë materiali nevojshëm lidhës midis sektorit publik
e atij privat me qëllimin e sigurimit të mirave të përbashkëta. Në funksion të këtij qëllimi, në përfundim të pjesës së diskutimeve sot, ju do të keni mundësi të shikoni nga afër një ekspoze të punës së sektorit në disa fusha veprimtarie dhe prezantimin e disa projekteve konkrete në fushën e punësimit dhe të trashëgimisë kulturore. Gjatë këtyre viteve të fundit, marrëdhënia e sektorit me nivelin ekzekutiv dhe atë legjislativ të pushtetit ka kaluar nëpër një periudhë mbyllje, duke bërë tepër të vështirë monitorimin dhe aksesin në institucione, si dhe pjesëmarrjen në procesin ligjbërës në vend. Ky është një aspekt shumë i rëndësishëm i punës dhe rolit të shoqërisë civile dhe siç theksohet edhe në progres raportin për Shqipërinë për vitin 2013, një proces konsultues më transparent dhe gjithëpërfshirës me shoqërinë civile dhe partnerët socialë do të rrisnin besimin publik në hartimin e legjislacionit. Kjo konferencë, si dhe çështjet dhe propozimet që ne si sektor jemi përgatitur të ngrëmë në kuadër të bashkëpunimit me shtetin, janë edhe pjesë e agjendës europiane dhe strategjisë së mbështetjes së Bashkimit Evropian për shoqërinë civile 2014-2020. Kjo strategji që përbën në thelb udhërrëfysin për reformat që duhet të ndërmeren në mbështetje të shoqërisë civile në vend, dhe që ka në vetvete dhe indikatorët e performancës për secilin aktor të përfshirë. Parashtron një seri kërkesash dhe reformash institucionale që lidhen me marrëdhëniet e shtetit me shoqërinë civile, rolin e shtetit në mbështetje të organizatave shoqërisë civile, krijimin e një mjedisi mundësues për funksionimin e tyre dhe një kuadër fiskal favorizues, po ashtu edhe ekzistencën e strukturave dhe mekanizmave të bashkëpunimit midis institucione publike dhe aktorëve të shoqërisë civile. Strategjia ka kaluar një seri konsultimesh në vend, por besoj do të preket edhe nga ambasadori Sekuj si pjesë e fjalës së tij. Strategjia e re e BE-s për mbështetjen e shoqërisë civile shoqërohet me një seri indikatorë që do të monitorohen nga takso për hatër të BE-s mbi baza vjetore. Dhe kjo strategji në një nivel të lartë ka adoptuar propozimet e aktorëve rajonal të shoqërisë civile, siç është rrjeti ballkanik për zhvillimin e shoqërisë civile, apo në anglisht siç e njohim Balkan Civil Society Development Network, një rrjet i përfshirë në 7 vende të Ballkanit, pjesë të cilës janë dhe Partnerët Shqipëri dhe IDM. Matrica monitoruese hartuar nga anëtarët e rrjetit gjatë vitit 2012, një kopje të saj do ta gjeni edhe në materialet tuaja të konferencës. Fillimisht u hartua me mbështetje të USAID-it, mbështetje që u ofrua rrjetin në nivel ballkanik dhe që sot, gjatë këtij viti, po zbatohet në vendet e Ballkanit Perëndimor me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe në Shqipëri dhe të Olaf Palmer Center. Indikatorët e adoptuar nga Drejtoria për Zgjerimin si pjesë e strategjisë 2014-2020 për Ballkanin Perëndimor në mbështetje shoqërisë civile janë parafruar në një masë të konsiderueshme me indikatorët e propozuar nga rrjeti si pjesë e matricës së vet. Kjo është edhe një shprehje, do thoja, e hapjes më të madhe të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe përfshirjes së shoqërisë civile në nivel politik bërës, si dhe kapaciteteve profesionale dhe advokuese të shoqërisë civile sot. Të nderuar pjesëmarrës, çështjet më të mpreta që lidhen në kuadrin ligjor dhe praktik të punës së sektorit dhe marrëdhëniet e tij me shtetin, u diskutuan gjerësisht ditën e premte me 13 dhjetor me pjesëmarrjen e rreth 130 përfaqësuesve të shoqërisë civile nga gjithë vendi. Në një takim i cili u konsiderua si një takim parapërgatitor për ballafaqimin e sotëm. Në fund të këtij takimi, grupi i mbledhur doli me një deklaratë angazhuese, bashkëpunimi, e cila u përcoll zyrës së kryeministrit. Ajo do të bëhet publike në fund të konferencës sot dhe gjithashtu, sipas kërkesës sonë, neve presim një përgjigje prononcim nga ana e kryeministrit sot nëpërmjet zëvendës kryeministrit të vendit për pikat e ngritura në të, dhe them se zëvendës kryeministri në fakt është në pozicionin më të mirë pasi është institucioni i cili është përgjegjës për koordinimin në nivel qeveritar me shoqërinë civile, gjithashtu ndihmën e huaj në vend. Problematikat e ngritura dhe disa prej rekomandimeve për hapa që do të ndërmeren, do të paraqiten sot para jush nga 3 përfaqësues të sektorit, ekspertë dhe aktivistë në fushat respektive, duke shfrytzuar prezencën e madhe që kemi sot jo vetëm të sektorit, por edhe në nivel diplomatik, organizata të cilat mbështesin zhvillimin e shoqërisë civile në vend.
Ne besojmë që ato do të përbëjmë bazën e punës së përbashkët të qeverisë me sektorin për të adresuar çështjet e ngritura gjatë vitit në vijim. Besoj se prezenca e zëvendës kryeministrit sot këtu, angazhimi i zyrës së kryeministrit në organizimin e kësaj konference, prezenca e 2 ambasadorëve të cilët janë partnerë strategjik të vendit, por dhe të sektorit, siç është ambasadori Arvizu dhe ambasadori Sekui, si dhe mbështetja e institucioneve që ata përfaqësojnë, është shpreha më e qartë, do thoja, e rëndësisë së dialogut me organizatat e shoqërisë civile në rrugën e proceseve integruese në vend, dhe shpresoj edhe garanci e materializimit dhe avancimit të tyre të mëtejshëm. Gjë rastin, t'i falenderoj të gjithë palët e angazhuara në organizimin e kësaj konference për mbështetjen dhe kontributin e dhënë. Duke uruar një pjesëmarrje aktive dhe frutëzënse, do doja t'ja jepja fjalën zëvendës kryeministrit zotit Niko Peleshi. I nderuar ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri, shkëlqësia juaj, zoti Aleksandar Arvizu. I nderuar ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, shkëlqësia juaj, zoti Dhjetor Sekui. I nderuar drejtore e Partnerët Shqipëri, zonja Juliana Hoxha. Të nderuar deputet të Kuvendit të Shqipërisë, të nderuar përfaqësues shoqërisë civile shqiptare, miq të ftuar. Konferenca Partnerët Socialë-Koha për Veprim vjen si një mesazh shumë i rëndësishëm për t'u adresuar si nga qeveria, ashtu edhe nga shoqëria civile në përmbushje të atij bashkëveprimi të domosdoshëm që sjell padyshim vlera të shtuara për demokracinë në Shqipëri. Organizatat jo fitimprurse, si dhe nismat qytetare të pavarura, që luajnë një rol të ndryshëm nga ai i shtetit dhe i tregut, krijojnë klimën e favorshme për një përfshirje më të madhe qytetare në vendimarrje. Ato janë një vlerë e pazvendësueshme në saj të shërbimeve që ofrojnë, mbështetjes që ju japin individëve dhe grupeve të interesit, si dhe të kontributeve të tyre në komunitet dhe në jetën publike. Demokracia nuk varet vetëm nga ligjet dhe procedurat juridike, por e merr përmbajtjen dhe forcën e saj gjithashtu nga lëvizjet shoqërore, nga përfshirja aktive e njerëzve në vendimarrje, në veprimtaritë e organizatave jo qeveritare. Është ky realitet politik dhe social që i bën këto organizata aktor kyç në shoqëri. Shoqëria civile, kjo hapësirë që bashkon tiparin e vërtetshëm të sektorit privat, pra lirinë, me tiparin e vërtetshëm të sektorit publik, për kushtimin për të mirën e njerëzve, është njerësh pronë e qytetarëve dhe funksion në shërbim të interesit të cilësisë jetës së tyre. Japse qeveria e çmosit pazvendësueshëm dhe shumë të rëndësishëm rolin e shoqërisë civile, në forcimin e demokracisë, në sigurimin e paqes shoqërore e të zhvillimit të qëndrueshëm, si dhe rritjen e mirëqenies së qytetarëve në Shqipëri. Pjesëmarrja e shoqërisë civile në procesin e integrimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian përbën një kusht të domosdoshëm për ta bërë këtë proces eficient, transparent dhe mbi të gjitha në të mirë të qytetarëve, bashkësive ku ata kontribojnë dhe gjithë shoqërisë shqiptare. Qeveria jon ka përgjegjësi para të gjithë shqiptarëve për veprimet e saj. Ajo mban përgjegjësinë e vendosjes prioriteteve të zhvillimit kombëtar dhe të mobilizimit të gjithë burimeve për arritjen e tyre, si dhe është përgjegjëse dhe e përgjegjshme të artojë politika e të marrë vendime në interes të gjithë qytetarëve. Për këtë arsye vlerësojmë nevojën për intensifikimin, zgjerimin dhe konsolidimin e dialogut dhe bashkëpunimit konstruktiv mes qeverisë dhe shoqërisë civile, duke u bazuar mbi arritjet e deri tanishme dhe duke përfituar nga përvojat më të mira të vendit dhe ato ndërkombëtare. Unë shpresoj angazhimin që qeveria dhe autoritetet publike të gjithë niveleve do të bëjnë përpjekje serioze për krijimin e mundësive që qytetarët dhe organizatat e tyre të përfshihen në përgatitjen, vlerësimin dhe zbatimin e politikave, programeve dhe projekteve. Për ndërtuar një bashkëpunim real, të qëndrueshëm dhe në interes të publikut, ne do ndërtojmë mekanizma dhe procedura të qarta, të cilat të garantojnë përfshirjen e qytetarëve në vendimarrje. Dhe me këtë rast, përshëndes deklaratën që do të vijoj më pas, me të cilën me përmbajtjen e cilës edhe jemi njohur paraprakisht dhe për të cilën angazhohemi sot realisht.
Ne vlerësojmë se konsultimi me publikun duhet të jetë sa më efikas. Këshilli i Ministrave së bashku me sektorin jo qeveritar kanë në proces punën për hartimin e një dokumenti që do të përfshijë procedurën e konsultimit, praktikat për përfshirjen në hartimin dhe vlerësimin e politikave, të legjislacionit, në implementimin e tyre, si dhe etikën e bashkëpunimit me qytetarët. Duke shprehur vullnetin për ta ngritur në një nivel më të lartë dhe për ta bërë efektiv dhe të qëndrueshëm këtë bashkëpunim mes qeverisë dhe shoqërisë civile, qeveria do të nxjisë miratimin në Kuvendin e Shqipërisë të një dokumenti politik që përcakton kornizat e bashkëpunimit midis organizatave, shoqërisë civile dhe strukturave vendimarrëse të shtetit. Dokument i cili është përgatitur përmes një procesi gjithëpërfshirës me pjesëmarrjen e organizatave të shoqërisë civile. Ky dokument do të përbëjë një angazhim politik, angazhim i cili njeh publikisht shoqërinë civile si një aktor social kyç në shoqërinë shqiptare dhe ku dyja palët shprehin dhe përcaktojnë angazhimet e tyre reciproke. Qasja jonë është vendosja e partneritetit midis sektorit jo qeveritar në Shqipëri dhe qeverisjes në nivel qendror dhe vendor, gjë që ofron mundësi për rritjen e standardit të marrëdhënieve midis tyre në funksion të një bashkëpunimi më të frutshëm. Një element të rëndësishëm të këtij partneriteti konsiderojmë procesin e delegimit apo të outsourcing të disa shërbimeve tek organizatat e shoqërisë civile, të cilat mund t'i ofrojnë ato me cilësi dhe standard të lartë. Kam patur vetë eksperienca në pozicionet e mbarshme të sinergjisë të krijuar nga delegimi apo le ta themi në termin që e kuptojmë gjithë outsourcing të disa shërbime publike të cilat pushteti vendor apo qendror nuk mund të realizojë dot më mirë se shoqëria civile. Shoqëria civile është më e fokusuar dhe për hir të vërtetës, duke qenë se qeverisja vendore apo qendrore është produkt i një procesi politiko-elektoral, dashur pa dashur e rëmben përfshirja në prioritetet të cilat kanë më tepër vizibilitet, janë më të dukshme dhe që një drejtues lokal apo qendror mund të mendojë që i kthejnë përfitim politik brenda mandatit. Ndërkohë që shoqëria civile nuk e ka këtë vështirësi. Shoqëria civile në të kundërt është më tepër e ndjeshme ndaj atyre sektorëve apo fushave të cilët ngelen jashtë vëmendjes, janë më vulnerabël apo të marginalizuar dhe ndaj dhe shumica e madhe projektesh edhe programesh të donatorëve dhe të shoqërisë civile janë të fokusuara pikërisht atje ku vëmendja e qeverive qendrore apo vendore nuk është në nivelin e dur. Mendoj që këtu ka dy mësime apo dy qasje të cilat duhet adoptohen. Së pari, qeveria qendrore dhe vendore duhet të dijë të sigurojë vijshmërinë apo follow-upin e projekteve, të cilat shpeshherë kanë qenë shumë suksesshme, por ta pranojmë, të gjitha kanë një handicap, janë projekte. Pra kanë një fillim në kohë edhe një fund në kohë. Dhe kur vjen fundi i projektit, natyrisht kur nuk ka burime, kur burimet shterojnë, sepse ashtu kanë qenë të orientuara, shpeshherë fati i punëve të nisura ngelet në mes të rrugës. Në qoftë se ne do të arrijmë të ndërtojmë së bashku këtë partneritet që po fillojmë sot, ose po e ristartojmë sot, atëherë qeveria qendrore dhe vendore i ka të gjitha mundësitë që të absorbojë gjetjet dhe rezultatet më të mira të këtyre projekteve dhe t'i kthejë ato në strukturat qëndrueshme të institucioneve të veta. Kam patur vetë mundësinë, edhe këtu nuk dua të flas për veten, por në pozicionin e mbarshëm kem patur një bashkëpunim shumë të mirë me një projekt i cili në fund ishte në fund të zbatimit të vet, ngriti me shumë sukses rrjetin e mbrojtjes fëmijëve, por që mëtej nuk dihet se si do vazhdonte. Kemi adoptuar, kemi absorbuar gjithë projektin dhe të gjithë strukturat, pra kemi rekrutuar gjithë stafin atij projekti, i cili vazhdon edhe sot e kësaj dite, të jetë sot jo me një projekt, por të jetë një shërbim i qëndrueshëm, i vazhdueshëm i atij institucioni. Në këtë mënyrë mendojmë të forcojmë dhe të çojmë më tej rolin dhe pjesëmarrjen e shoqërisë civile
nga pjesëmarrje në vendimarrje, siç e tha edhe drejtoria, në pjesëmarrje në qeverisje. Ne do të angazhohemi seriozisht për ndërtimin e strukturave që lehtësojnë bashkëpunimin mes qeverisë dhe organizatave të shoqërisë civile. Struktura të cilat do të punojnë për të punuar politika dhe strategji për përparimin e sektorit shoqërisë civile në Shqipëri, do të sigurojnë pjesëmarrjen e qëndrueshme dhe efektive të shoqërisë civile në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zyra e kryeministrit do të udhëheqë punën e qeverisë për këtë proces, ndërkohë që përfaqësimi i sektorit shoqërisë civile do të realizohet përmes një procesi të hapur, demokratik dhe gjithëpërfshirës, pra jo selektiv. Dhe mendoj që edhe në këtë pikë ka ndjeshmëri dhe ka shumë punë për të bërë, është e lehtë për të thënë, por në zbatim kërkon një transparencë dhe një bashkëpunim të vazhdueshëm në mënyrë që të mos ndodhë dhe me shoqërinë civile ajo që pëson politika, pra rotacioni. Ne po përpunojmë idenë për ta çuar dhe më tej këtë proces, duke shprehur angazhimin për krijimin e pikave fokale të shoqërisë civile në çdo institucion, gjë që mundëson përfaqësimin në organizmat këshillëmor jo politik, si këshilla, borde, komisione, grupe pune e tjera, dhe njerësh respekton autoritetin që ju jepet apo delegohet përfaqësuesve të organizatave jo qeveritare. Mund të them që një eksperiencë shumë e mirë është krijuar apo sapo ka filluar me Këshillin Ekonomik Kombëtar, ku janë përfaqësuar grupe interesi, pra të taksapaguesve, të biznesit, organizatat, shoqatat e përfaqësimit të biznesit, por edhe më tej se kaq, donator, partner, konsulent tuaj, konsulent vendas, të cilët janë përfshirë edhe në procesin shumë delikat, të rëndësishëm dhe të ndodhur në presionin e kohës së shkurtër të artimit të buxhetit të vitit 2014. Mund të them që ky komponent, pra ky Këshill Ekonomik Kombëtar, ka qenë një vlerë e shtuar në këtë proces, në një proces as pak të lehtë, sepse siç e thash, kanë qenë në presionin e mundësive të vogla, e burimeve të vogla financiare, e gropave të mëdha të trashëguara, por edhe një marrëdhënie intensive të përfunduar apo drejt përfundimit me sukses me Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar, e ritheksoj edhe një herë që kontributi, roli i Këshillit ka qenë i pasvendësueshëm. Është synimi ynë që të rritim bashkëpunim me shoqërinë civile, të përmirësojmë më tej kuadrin rregullator dhe praktikat e punës me të, përmes ndërtimit të një mekanizmi ndërveprimi midis qeverisë dhe shoqërisë civile. Ne konsiderojmë dhe vlerësojmë rëndësinë e tij për të përkrahur kontributin e organizatave të shoqërisë civile në fuqizimin e demokracisë dhe zhvillimin e qëndrueshëm të vendit. Qeveria do të identifikojë mekanizmat e nevojshëm, të cilët bëjnë të mundur që fondet e buxhetit të shtetit të caktuara për të mbështetur punën e shoqërisë civile, të përdoren sipas nevojës dhe për të bashkëfinancuar projekte me fonde të Bashkimit Evropian, USAID-it, donatorëve dhe partnerëve të tjerë, të dedikuara specifikisht për përkrajen e veprimtarive të zbatuara nga organizatat e shoqërisë civile në Shqipëri. Është në interesin e gjithë shoqërisë sonë dhe detyrimi i organeve qeverisë që të kujdesen për përmirësimin sistematik të kushteve për një zhvillim të qëndrueshëm të gjithë sektorit jo qeveritar dhe jo fitimprurës, me prioritet organizatat që mbrojnë e promovojnë të drejtat e njeriut, barazinë gjinore, minoritetet dhe grupet pa përkrahje sociale apo dhe shoqërisht të përjashtuara e të tjera. Ne do të shqyrtojmë me përparësi brenda vitit që vjen adresimin e çështjeve prioritare lidhur me përmirësimin e mjedisit rregullator për veprimtarinë e organizatave jo fitimprurëse në vendin tonë, qartësimin e përjashtimit të granteve nga skema e TVSH-s, garantimin e rimbursimit të TVSH-s për fondet e Bashkimit Evropian në mbështetje të organizatave shoqërisë civile, e cila është pjesë e detyrimit qeverisë shqiptare ndaj Bashkimit Evropian. Rregullimin dhe trajtimin e diferencuar të aktivitetit ekonomik nga organizatat e shoqërisë civile. Të nderuar miq, ridimensionimi i marrëdhënies së shtetit me organizatat e shoqërisë civile për sa i përket aksesit në vendimarrje, transparencës, mbështetjes së saj, por dhe formave të tjera të ndërtimit kapaciteteve, infrastrukturës fizike dhe know-how-t, përbën një sfidë të cilën mund ta fitojmë vetëm së bashku. Ju falenderit. Faleminderit zoti Peleshi.
Neve në fakt nuk kemi njohur ende me deklaratën, megjithatë unë konstatoj me kënaqësi që një pjesë e mirë e çështjeve të cilat ne kemi adresuar si pjesë e saj ditën e premte, ishin pjesë e angazhimit të qeverisë të shprehur nëpërmjet jush dhe për këtë nuk më mbetet gjë vetëm të them që më vjen mirë. Së dyti, sigurisht që ky është një proces as i lehtë dhe as i shkurtër, dhe të paktën për një seri të çështjeve që janë ngritur nga sektori në mënyrë më të koncentruar ditën e premte, kanë paraqisur një problematik emergjente, kryesisht për sa i përket, siç thash, institucionalizimit të marrëdhënies, që unë e pash të adresuar në fjalën tuaj dhe besoj do dalim më qartë gjatë leximit deklaratës sonë në fund dhe mund të kemi kohë, moment të caktuar aty për ta trajtuar më hollësisht. Shumë faleminderit. Tani kam kënaqësinë të jap fjalën ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri, zotit Aleksandar Arvizu. Thank you, Juliana. I know what fjalën means. After 3 years, I know what fjalën means. So here I am. Faleminderit Juliana. Në fakt e kam qartë se çdo të thot fjalë ose fjalim, kështu që jam gati për të. Mr. Deputy Prime Minister, thank you so much, not just for your participation, but for the government's active assistance in organizing this conference. We appreciate it very much. Zoti Zëvendës Kryeministër, ju falenderoj jo vetëm për pjesëmarrjen, por gjithashtu për gjithë ndihmën që ka ofruar qeveria shqiptare në organizimin e kësaj konference. Edhe një herë faleminderit shumë. To my friend and colleague Ambassador Sek, we thank you. This is the man who's in tremendous demand throughout the week, but to make time for this, and this really is about supporting Albania's inexorable march to the European Union. So thank you very much for your participation. Gjithashtu dëshiroj të falenderoj mikun dhe kolegun tim, ambasadorin Sekui, për pjesëmarrjen e tij, duke ditur se sa e ngjeshur do të jetë java për të vërtet e falenderoj për pjesëmarrjen, por gjithashtu duke ditur që Shqipëria është në rrugën e pandalshme drejt BE-s. When I walked in this morning, there's something that just seemed different. And being a Monday morning, it's nice to have something a little bit different. Sa po hyra në këtë sallë të mëngjes, vërita diçka të ndryshme, duke ditur që është e hënë mëngjesi një të hëne, është vërtet diçka e këndshme kur shikon diçka të ndryshme. And I'm so delighted to see some members of the government here, some of our favorite parliamentarians, our partners in the NGO community and others. Maybe we're doing something right to get you here on a Monday morning, so I want to thank you for that. Gjithashtu jam shumë i lumtur që shikoj këto antar të kabinetit qeveritar, shikoj gjithashtu edhe deputet të kuvendit, gjithashtu edhe përfaqësues nga organizatat jo qeveritare, kështu që vërtet jemi duke bërë gjën e duhur. Fakti që kemi mundur të mbledhim kaq shumë prej jush këtë të hënë mëngjes. Now, I don't know if you saw me before I came up here, but I looked at Bruna and we have this signal, and my signal to her was, I'm going to change completely what has been written. Bruna's used to it. And my staff always gets nervous when I do that, but I sent a signal to her, and so she knows this very well. Së bashku me përkthyesen time me Brunën ne kemi një kod komunikim me njëri tjetrin. Unë në fakt i dërgova një sinjal dhe i thash që do ta ndryshoj fjalimin. Zakonisht stafi im dihet shumë nervoz sa herë unë e bëj këtë, por ajo e mori mesazhin, kështu që jeni gati për të. And I hope you've seen the program. And I really do want to thank Yuli and our friends at Partners Albania for being so instrumental in organizing this. But this is a very different thing that we've tried, and we're going to see the real meat of the conference in a few minutes. After, with all due respect to the Deputy Prime Minister and Ambassador Seko and me, the real heart, the meat of the conference is going to be in a few minutes. Shpresoj që keni pasur mundësi të shfletoni programin. Programi është interesant. Dëshiroj të falenderoj Julin edhe gjithë stafin për organizimin edhe për gjithçka që mundën të mbledhin së bashku. Duke pasur dhe duke respektuar gjithashtu fjalën që është ndarë nga Zëvendës Kryeministri, që do të ndahet nga ambasadori Sekui dhe nga unë, gjithsesi do doja të theksoja që zemra asaj për cilin do të flasim, gjëja më e rëndësishme do të jetë ajo që do të pasojë në vijim. When my staff at Public Affairs approached me a couple months ago,
and said that they wanted to organize this conference together with partners. I looked at the concept and I said, it looks very nice, but and my staff at the embassy, they hear this from me constantly. It's the question I always ask. I say, what's different? What's new? How is this different from the dozens of other things that we sponsor throughout the year? Dhe në të vërtetë kur stafi I zyrës së marrëdhënieve me publikun në ambasadë më kontaktoi lidhur me këtë konferencë që do të organizohej në bashkëpunim me Partners, unë në fakt ula dhe thash, dhe madje u bëj të njëjtën pyetje që u trajtoj, u adresoj gjithmonë. Çfarë është ndryshme? Çfarë dallon këtë konferencë nga ato 10 konferenca të tjera që ne sponsorizojmë gjatë vitit? And they said, well, so they're not afraid of me, which is a good thing. They're used to my asking, so they're not afraid to answer. And they say, well, this is what's different. We're going to spread it over a couple of days. The first day is going to be very interactive with a lot of NGOs. We're going to break into small groups, talk more about the use of technology. And then on the second day of the conference, we're going to discuss the findings that the civil society organizations themselves came up with. Dhe duke ditur që stafi im në fakt nuk ka droje ose nuk ka frikë prej meje, ata janë mësuar në fakt me gjithmonë me këto pyetjet e mia dhe ata më përgjigjen ajo që është ndryshme nga kjo konferencë dhe nga herët e tjera është fakti se do ta ndajmë dhe do ta trajtojmë në 2 ditë të veçanta. Në ditën e parë do të ketë ndërveprime në grupe të vogla të organizatave jo qeveritare, ata do të flasin për përdorimin e teknologjisë, ndërsa në ditën e dytë do të mund të adresohen, do të mund të trajtohen të gjitha ato gjetje të cilat kanë dalë në pa gjatë zhvillimit të ditës së parë. So Friday was the first part, and how many of you participated in the World Café? Kështu që e premtja ka qenë dita e parë dhe ju kërkoj të ngrini duar për të parë se sa nga ju kanë pasur mundësi që të marrin pjesë në këtë organizim të premtes. Thank you. A lot of you. Pra I bie shumë prej jush. Faleminderit. And so on Friday, and my staff can tell you, I was sending texts to them. How's the World Café part going? Dhe të premten e shkuar, unë pata shkëmbime, komunikimi me stafin tim përmes mesazheve dhe isha thjesht duke I pyetur si po shkon kjo pjesa e kafes, bashkëpunimi rreth një tryeze kafeje që organizua mes organizatave jo fitimprurse. And I even said to Lena, gee, I'd like to come by. And she said, Mr. Ambassador, if you don't mind, I think it's better if you don't come today. Dhe mu duk kaq ndërvepruese sa që I shkrova Linës dhe I thash, më pëlqen ideja sikur të vi dhe unë të shfaqem aty. Para më tha zoti ambasador, ju lutem duke ju respektuar, nëse nuk mund të vini, nëse mund ta kurseni këtë për ditën e hënë. And she said they'd be delighted to see you, but everyone's want to go to talk to you and you'll disrupt what's going on, which is these very productive discussions going on in these small groups. Dhe ajo më tha sigurisht do të jetë vërtet kënaqësi edhe nder për gjithë secilin që ty takoj ju, por në një farë mënyrë do të mund të shpërqendrohet vëmendja nga gjithë ky ndërveprim dhe ky diskutim I rëndësishëm që po zhvillohet mes grupeve të vegjël. And because I respect Linus and my staff so much, I swallowed my ego and I said, okay, so I'll just stay in my office. Kështu që në një farë mënyrë për shkak sepse respektoj Linën dhe gjithë stafin I cili punon për mua, atëherë në një farë mënyrë gëlltita atë egoizmin tim dhe thash në rregull do të qëndroj në zyrë. And I'm glad I did, but I was texting them throughout the morning. Vërtet jam I lumtur që e bëra këtë të premten e kaluar, por kam shkëmbyer shumë mesazhe së mësëra me to të premten. Now, why is this important and why is it different? Por pse është e rëndësishme dhe pse është e ndryshme kjo konferencë? In 2011, we had a very senior official from the State Department who focuses on civil society around the world. And he visited Albania. Some of you probably remember meeting him. His name is Tomaika Tillman, and he was here for a couple of days. Në vitin 2011, ne patëm një vizitor shumë të lartë nga Departamenti I Shtetit, I cili merret me zhvillimin e shoqërisë civile. Besoj që shumë kujt prej jush mund t'i ndërmendet emri I tij. Ai është Tomaika Tillman. And during one of the discussions that we had, there was a comment that really struck me. And it was a comment by one of you who said that in recent years, it was his opinion that the space for civil society in Albania had shrunk. That is, in recent years, the actual space to operate for civil society had shrunk.
And even though it was one person who said this, every person in the room agreed with him. Dhe gjatë njërit prej diskutimeve që ne zhvilluam, njëri prej jush bëri një koment të tillë i cili më goditi fort. Ky person tha në vitet e fundit hapësira për shoqërinë civile në Shqipëri, hapësira në cilën ajo operon është kurrur. Donse vetëm një person e bëri këtë koment, të gjithë personat që ishin të pranishëm aty ranë dakord me të. Now please listen very carefully to what I'm going to say next, because I want to make sure that it is not interpreted as a criticism of the previous government. It is really an observation about the past 22 or 23 years. Do doja edhe një herë të tërhiqja vëmendjen tuaj dhe t'ju kërkoja që të më dëgjoni me vëmendje. Pasi ajo që do të them në vijim nuk është një kritik për qeverinë e shkuar, por është një vëzhgim, një observim që unë kam vërejtur gjatë 23 viteve të fundit të zhvillimit në Shqipëri. There's a difference, and I've said this before, between politics and governance. And there's a difference in every country in the world, every country of the European Union, in the United States. But I think the difference here in Albania is probably the gap is wider than just about anywhere I've seen or where I've served. Ka një ndryshim mes politikës dhe të qeverisurit. Është e vërtet ky ndryshim vërehet në të gjithë botën. Në çdo vend të botës të gjë mund ta vërejmë, qoftë kjo Shtetet e Bashkuara, qoftë kjo në Europë, qoftë në Shqipëri. Por ajo që vërehet në Shqipëri është se ka një boshllëk shumë më të gjerë, një humner shumë më të madhe. The politics here is like entertainment. It's like sports. Or else you wouldn't have 5 all-news channels. Maybe there's more for a country of 2.5 million people. You wouldn't have talk show hosts, be national celebrities. Every night of the week, there are programs dedicated to politics. The same talking heads, the same issues, same arguments, etc., etc., etc. Politika në Shqipëri është njësoj si zbavitja. Për këtë arsye, ndryshe si mundet shpjegohet fakti që kemi 5 kanale televizive lajmesh për një popullsi 2.5 milion banor, ose si mund shpjegohet fakti që të gjithë personat të cilët organizojnë këto programet informative ose opinion bërse ndihen njësoj si të ishin personalitete dhe flasin për të njëjtën çështje, e trajtojnë të njëjtën çështje çdo mbrëmje të javës. So that's the politics, and we don't need to say too much more about that. But let's talk just a little bit about the governance part. Edhe me kaq që mbyllim politikën, nuk ka nevojë të flasim më shumë për të, por megjithatë le të referohemi dhe të flasim pak për pjesën e qeverisjes. Obviously, Albania is a constitutional democracy. Qartësisht Shqipëria është një demokraci është kushtetuese. Observance of the rule of law, respect for constitutionality is critical. It's important in any democracy. We all accept that. Dhe përmbajtja ndaj shtetit ligjor është shumë e rëndësishme, është jetike dhe kjo është kritike dhe kjo është diçka që ne e mbështesim. But if in Albania there really was respect for the law, transparency, respect for constitutionality, how is it possible that Albania could rank so low on indexes like Transparency International? How is it possible that Albania could rank so low by World Bank, by business organizations in terms of doing business in Albania? How is it that if there is this respect for rule of law and transparency and constitutionality, that on all these indicators, Albania is more towards the bottom than the middle? There's a mismatch there. Për këtë arsye, duke ditur, do doja të ngrija këtë pyetje. Nëse me të vërtet ka një respekt për shtetin ligjor, nëse ka një respekt për transparencë, për kushtetueshmërinë, atëherë si është e mundur që Shqipëria është në nivelin më të ulët për sa i përket nivelit të korrupsionit, raportit i nxjerrë nga Transparency International flet për këtë. Ose si është e mundur që Shqipëria është në
pjesën e fundit të kategorizimit nga banka botërore ose nga organizatat e të bërit biznes në raportin e të bërit biznes në botë, të bërit biznes në Shqipëri. Si është e mundur duke vërejtur faktin që Shqipëria është me të vërtet për sa i përket kategorive në pjesën më të ulët të vlerësimit për cilën do prej tyre? Clearly, there is a mismatch. And we can talk about different metaphors. One is, separate tracks where the politics and NGOs and civil society are pursuing on separate tracks. Another one is, like you take an electric plug and it just doesn't fit the socket. There are different ways to describe it, but there is a mismatch between politics and governance. Qartazi ka një mospërputhje. Qartazi ka një mospërputhje mes qeverisjes edhe të qeverisurit. Do doja të thoja këtë në formën e një metafore. Është njësoj si të përpiqemi që të mund të vendosim një spinë brenda të vendosim një spinë në një vend i cili nuk është i përshtatshëm për të. Si shpjegohet që ka një mospërputhje, fakti që kemi dy rrugë të ndryshme të ecurit, një të veçantë për politikën dhe një rrugë tjetër qasje e të ecurit për organizatat e qeverisë, organizatat jo qeveritare. Now, on June the 23rd, Albanian citizens everywhere gave this new government a very strong mandate. Më 23 qershor, shqiptarët kudo i kanë dhënë kësaj qeverie një mandat shumë të fortë. That's a good thing, but it also puts on this new government very high expectations on the part of the citizens. Kjo është një gjë shumë e mirë, por megjithatë vërtet ngre pritje shumë të larta nga ana e qytetarëve për qeverinë e re. So, if I were an Albanian citizen, I would say, I'm looking forward to this, but what are you doing for me now? And what are you going to do for me in these next 4 years? Nëse unë do të isha një qytetar shqiptar, do të mund të ngrija pyetjen, vërtet mezi e kam pritur këtë gjë, por çfarë do të bësh për mua tani? Çfarë do të bësh për mua si qytetar gjatë 4 viteve të ardhshëm? And I think we should be encouraged by many of the positive signals that we are hearing from the new government, from the Prime Minister, from the Deputy Prime Minister, from the individual ministers about their willingness to engage with citizens. I think that's one advantage of being in the opposition for 8 years. You get a chance to hear about the common concerns that a lot of the citizens have. Gjithashtu duhet të inkurajohemi nga sinjalet pozitive që kemi marrë nga kryeministri, nga zëvendës kryeministri, nga disa prej ministrave për gatishmërinë e tyre për të pasur këtë lidhje edhe ndërlidhje me qytetarët. Ndoshta ky është përfitimi që të mund të nxirret pasi kanë qenë 8 vite në opozit. Kjo është nga gjërat që mësohet se si të mund të ketë angazhim me qytetarët. The key is channeling this energy, these ideas, this creativity that you just feel in Albanian society today into ways that can be more effective in transmitting this information, transmitting these ideas to the policymakers for them to consider. Çelësi është kanalizimi i energjisë, i ideve, i krijueshmërisë në mënyrën më efikase të transmetuarit të tyre. Not every idea, not every brilliant idea that civil society comes up with is going to be translated into policy action. That's just the nature of the democratic process. Jo çdo ide e shkëlqyer që shoqëria civile mund të ketë, do të mund të përkthehet në veprime. Kjo është natyra e demokracisë. But what we can do is try to work to make sure that these mechanisms that Yuli described earlier, that these processes, that some of these artificial obstacles that have existed in the past, that we push to make sure that this government keeps its ears open, even if it disagrees, that it listens to what the people are trying to say. Ajo që mund të themi dhe ajo që mund të bëjmë është që këto mekanizma, këto procese të cilat ju referua dhe Juli, këto gjëra që dikur ishin artificiale në të shkuarën, edhe një herë të sigurohemi që qeveria të mund t'i mbajë veshët hapur në mënyrë që të dëgjojë atë që qytetarët, atë që ju keni për thënë. Using the changed
taking advantage of the changed circumstances, more activism on the part of the young people, better use of technology, especially through social media. Përdorni rrethanat e ndryshuara, përdorni teknologjinë e informacionit, veçanërisht median sociale, përdorni të gjitha këto. That to me is the objective, that is the key to success, and that is the primary focus of this particular project and this conference. Ky për mua është objektivi kryesor, ky për mua është çelësi i suksesit, ky për mua është objektivi parësor për këtë konferencë dhe për suksesin e tij. So thank you from my heart for your participation, for your interest, support for this conference, and I look forward to the conclusions and recommendations by the participants. Faleminderit shumë nga zemra për pjesëmarrjen tuaj, faleminderit për mbështetjen dhe pres me kënaqësi të dëgjoj gjetjet dhe përfundimet që do dalin nga kjo konferencë. Faleminderit ambasador Arvizu, për mesazhet e qarta do thoja si për politikën, ashtu edhe për sektorin, dhe një ndër momentet që unë do doja të nënvizoja është ajo çka thatë lidhur me sfidën që kjo qeveri e re ka, sfidën për të adresuar pritjet shumë të larta që janë pritjet cilat vinë me drejt edhe nga sektori për arsyet që parashtrova, po të cilat i nënvizuat edhe ju, dhe adresimi i këtyre pritshmërive së pari mund të realizohet nëpërmjet një dialogu konstruktiv. Dialog i cili fatkeqësisht ka qenë i munguar apo le të themi të sunguar në këto vite. Faleminderit. Dhe tani kam kënaqësinë të jap fjalën ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, zotit Dhjetor. Dear Deputy Prime Minister, dear Ambassador Arvizu, dear Alex, dear Ms. Oggia, dear colleagues, friends, it is a real pleasure to be part of this important event today. And it is a real privilege, I would say. I would like to also to express my gratitude for focusing so much on EU issues. And by the way, I would like to seize this opportunity to thank very much my American colleague, Ambassador Arvizu, when I'm asked who is my best ally, more effective ally in order to promote the integration process of Albania, I always say, without hesitation, is Ambassador Arvizu. An activist, a civil society activist, said that a democracy is not something you believe in or a place to hang your hat, but it's something you do, you participate. If you stop doing it, democracy crumbles. And I think this national conference is extremely important also for that, and both the Deputy Prime Minister, Ambassador Arvizu, said it very eloquently. Strong, vibrant nations include strong, vibrant civil societies. Personally, I'm very encouraged by the words I heard, by the words of the Deputy Prime Minister, in terms of paying attention precisely to this. This is a program, in a way. The European Union, as you know, attaches a great importance, a crucial importance to the role of civil societies, as it empowers citizens to express their concerns, contributes to sound democratic policy making, and hold governments to account. And because this is an essential element on the process of European integration of your country. Freedom means the supremacy of human rights everywhere. Our support goes to those who struggle to gain those rights or keep them. And our support goes to you. As a part of the social basis of democracy, civil society represents a fundamental part of the democratic system. It has the ability to express controversial views, represents those without a voice, mobilize citizens into movements, build support across stakeholders, and bring credibility to the political system by promoting transparency and accountability.
in terms of policy formulation, civil society is a crucial partner in providing deep subject matter expertise based on first-hand experience, trialing and scaling up innovations in social services, and facilitating citizens' engagement. Civil society representatives often act in the public interest as whistleblowers, holding institutions and individuals to account. This is a fundamental service that complements government regulations and oversight. But sometimes this is undervalued. Civil society activities, similarly, both alone and in public and private partnership, often complement and frequently supplement government assistance in providing a wide range of services to population. We believe that when citizens push leaders, politicians in the right directions, a country grows stronger. This was very clear from the words of Ambassador Alviso, and I fully share this view. Even in the most challenging environments, civil society can help improve lives and empower citizens. And when we talk about European integration, we don't just mean the duties you need to fulfill as a country, but as well your involvement as civil society on this important process. During his last visit, Commissioner Füle stressed again this need for action for the country to progress and made it clear that the role of the civil society on the dialogue with the government and the opposition is essential in order to consolidate a successful approach to EU integration. And this supported the establishment of something which is very important, a national platform of integration allowing the active involvement of the civil society in order to foster the sustainability of the process of integration. We are very glad to see today on this national conference this refreshed interest for a constructive and structured dialogue between government and civil society. On our side, we have constantly encouraged this dialogue. In preparation of the new phase of EU assistance to the accession countries for the period 2014-2020, the European Union has prepared specific guidelines for the support of the civil society organizations, and I believe the copy should be in the folder that you have received. As you can see in the document, the commitment of the European Union in support of civil society organizations in the forthcoming assistance period is strongly confirmed. In addition to the usual financial support, an increasing emphasis is put on political support, meaning that we would like to see more and more of the civil society participating in the policy debate, for example, through public consultations during the legislative process on new laws. We believe that ideas and solutions come from citizens who become involved in the policy making. The European Union has actively promoted a lively dialogue with the civil society in Albania, consulting them in the preparation of the progress report, and then presenting the progress report in a dedicated meeting, organizing consultative sessions on the occasion of visit of the Commissioner and of other representatives from the European Union. And more constantly, interacting with civil society through a continuous flow of events and debates, including the many organized in the frame of the projects we fund, which are not few in numbers. Only in the last 5 years, we have provided more than 13 million euros of funding to more than 100 projects in a wide range of sectors, from human rights to environment, justice, media, social inclusion, support to vulnerable groups. Here I have a table of all these projects I would like to distribute to media, to you. This is important because this is how we see the support of civil society and how we see, at the same time, we try to address another problem. In the progress report, it is clearly stated that civil society in Albania is too much dependent from funding of donors. We want to prepare civil society to organizations to address this problem.
Is it enough? Probably not. But nevertheless, we are very proud of what we do. We are very proud of the way we do it. And we are very proud of our European rules, because every single euro of this money is spent in a transparent way, according to very precise rules, which undergo very severe and very strict audits. We make sometimes happy the winners, while losers sometimes are less happy. It is an interesting phenomenon that in very few cases, a few react in a non-really European way, very few, either directly or indirectly or by proxy. But being European means also to accept the rules and to accept that according to the rules, one can win or one can lose. We have offered our financial support and will continue to do so, because we believe that by strengthening civil society, we don't only respond to the needs of your country, but we support Albania in the furthest process of European integration. But we don't want only to support financially civil society. We want an active partnership. In 2013, the progress report stated clearly that even though there have been improvement in civil society and government relations, cooperation between state institutions and civil society remains weak, particularly at the municipal level, but also at central level. One of the key challenges for the Albanian authorities is to make consultations of civil society more systematic, transparent and timely. And I'm very encouraged again by the words of the Deputy Prime Minister in this respect. This applies to policy developments, draft legislation and implementation. The capacity of these organizations to participate in public decision-making needs to be strengthened, particularly in rural areas. Local government lacks adequate capacity to ensure proper cooperation and funding of civil society. Further substantial efforts are required to develop community-based services. That means that there is a wide pool of expertise and resource available but not completely used. We also noted that in Albania the role of civil society is still limited, despite a recent increase in the use of social media as a means of drawing attention to complaints and reporting abuses. In our partnership, we tried to be effective. In particular, I'm glad that the Deputy Prime Minister mentioned a problem that affects civil society, the problem of VAT. We had tried to contribute to have, at least for the EU funds, the VAT issue solved in a dialogue with the Ministry of Finance, having a mechanism for VAT reimbursement established. We are convinced that an active dialogue between civil society and government promotes better governance, transparent political processes, less corruption, and confidence in our future partnership. This is what we are looking forward to, and this is what we support. We all have a vision of a prosperous Albania, loyal to our common values, consolidated, modernized, and integrated into the European family. But it is more than a vision. The prospects for moving forward are real, solidly grounded in hard work, concrete achievements, and in the will of Albanians, in which civil society organizations have a fundamental role. This is why the European Commission has recommended granting candidate status to this country. There are challenges. And I would like, in concluding, to suggest that in your discussions you focus on a number of issues which are, in our view, extremely important also in the process of integration of your country, and which come directly from the remarks of the progress report. And the questions are the following. We discuss with my colleagues in delegation almost every day precisely these questions. How can civil society organizations work more effectively together? How to avoid politicization of civil society organizations? Is there a role for a national representative body?
How can state bodies, especially government, make better use of civil society expertise, in particular regarding EU integration? What fields can civil society best contribute in? What communication liaison structures work best? And many other questions. How can the legal framework for civil society be improved? How can the fiscal system interaction with civil society be made simpler and more effective? How can government and donor support for civil society organizations be made more effective, including by being better coordinated? What capacities do civil society organizations most need? What capacities do government, especially local government, most need? What civil society organizations, state and donors mechanisms can be used to build these capacities? And how can they be made as effective as possible given resources constraints? These are the questions that I trust you will address, and hopefully you will reply. Our work on these issues, in the end, it's about the type of future that we want to leave for your country, for our children. Let me conclude with a beautiful sentence of, I would say, an activist of civil society, a famous one, Gandhi, who used to say, the spirit of democracy cannot be imposed from without. It has to come from within. This is the wish that I would like to share with all of you. Actually, this is a wish for all of us. Thank you very much. Faleminderit ambasador Sekui. Do doja që të përdorja fjalinë tuaj. Do doja të përdorja fjalinë tuaj të fundit, e cila me drejt nënvizon rëndësinë e zhvillimit të demokracisë nga brenda, dhe unë shpresoj që eventet të tilla, siç thash, janë janë ndër hapat e para të vazhdimit të dialogut politik sot me një qeveri të re, ku vetë aktorët marrin iniciativën, shprehin vullnetin për të bashkëpunuar. Ka qenë dhe mbetet i rëndësishëm fondi mbështetja e Bashkimit Evropian në nivel vendi, por dhe në nivel shoqërisë civile. Dhe ju e thatë me të drejtë që Bashkimi Evropian mbetet një ndër donatorët më të mëdhenj, por një ndër aspektet e rëndësishme të mbështetjes Bashkimit Evropian në rastin konkret për shoqërinë civile është edhe dimensioni politik, dhe do thoja që ka qenë edhe deri diku surprizë e këndshme që në progres raportin e vitit 2013 shoqëria civile ka marrë një vend të konsiderueshëm, të paktën në 5-6 momente të tij si rrallë ndonjëherë. Dhe kjo është një shenjë inkurajimi si për sektorin, ashtu edhe do thoja edhe për politikbërjen, dhe pavarësisht mendimeve kritike të cilat i ndaj dhe unë, ku shpesh fatkeqësisht neve bëhemi apo shikojmë drejt ndërkombëtarëve për të na udhëhequr, këto instrumente janë të rëndësishëm në vendosjen e dialogu në vend. Unë e përmenda edhe në fjalën time, Agenda Europiane është një agendë ku të gjithë aktorët janë angazhuar, por do ishte e rëndësishme që ky angazhim të ishte i mirë informuar, i qëllimshëm, i orientuar nga dëshira e mirë e bashkëpunimit në kuadër zhvillimit të vendit, jo thjesht të përmbushjes disa kritereve teknike. Dhe unë besoj se ndaj edhe opinionin e kolegëve në sallë që kemi diskutuar këto 2 ditë, ku duket që ky dialog është në rrugë të mbar, po siç thash, priten shenja konkrete nga ana e qeverisë për tu materializuar. Duke falenderuar të gjithë të ftuarit panelistët tanë për këtë prezantim të parë, do t'ja lija radhën 4 kolegëve nga sektori për të bërë atë, siç e tha dhe ambasador Arvizu, thelbin e kësaj konference,
të moderuar nga një ndër prej kolegëve të mi më të ngushtë do thoya, Gjergj Vurmu nga IDM-ja. Okej, jemi vetëm 30 minuta me vonesë, çka do thot nuk është një lajm dhe aq i keq apo dekurajues, për më tepër që arrim tek pjesa kryesore e kësaj dite të dytë të konferencës sot. Kjo konferencë përgjithësi dhe sidomos kjo ditë e sotme e konferencës nuk është, për shumë arsye, nuk është edhe një konferencë tjetër që organizon shoqëria civile. Speakerat në panelin e parë përmendën një sër arsyesh pse kjo është e ndryshme. Janë, dhe unë do u bashkohesha të gjitha arsyeve në fakt dhe argumenteve të cilat përmendën, dhe do të shtoja gjithashtu edhe një fakt tjetër të cilën ne kemi diskutuar si grup pune gjatë gjithë këtyre javëve që kemi qenë duke përgatitur këtë konferencë. Sigurisht që shoqëria civile është pjesë e shoqërisë më të gjerë për të bërë punën e vet, për të ofruar alternativa dhe për të avokuar. Ne do të jemi këtu për të advokuar këto qëndrime cilat i kemi përsëritur dhe i kemi përsëritur prej vitesh dhe nuk kemi lodhur në fakt. Por do të jemi gjithashtu këtu edhe për të asistuar të proces, pasi përqasja e kësaj nisme është një përqasje bashkëpunuese, dhe gjithashtu do të jemi këtu edhe për të monitoruar këto arritje dhe pse jo, edhe për të tërhequr veshin her pas here. Përfshi edhe veten tonë. Për këtë arsye edhe përqasja e gjithë konferencës ka qenë më gjithë përfshirëse, nuk kanë qenë vetëm 4-5 organizata të cilat patën një koncept në kokë dhe organizuan një konferencë, por ka qenë një proces gjithë përfshirës prej javësh dhe një proces gjithë përfshirës edhe ditën e premte kur janë ftuar përfaqësues të shumë organizatave shoqërisë civile për të bërë një brainstorming mbi çështjet dhe mbi të gjitha edhe mbi alternativat të cilat do të mund të adresonin një sër të këtyre shqetësimeve. Pa dashur të marr kohë më tej, ndjehemi privilegjuar në fakt që do të moderoj këtë panel që është në fakt brumi kryesor i gjithë eventit sot. Do të doja të prezantoj duke filluar nga Vjollca Meçaj, Komiteti Shqiptar i Helsinkit, zoti Auron Pashaj nga Idra dhe Iris Luarasi, të cilët do të prekin në vija të përgjithshme, por po ashtu do të futen edhe mjaft në detaje mbi 3 problematika të cilat janë gjykohen thelbësore për zhvillimin e organizatave të shoqërisë civile dhe sektorit të shoqërisë civile në përgjithësi, duke filluar nga përfshirja e sektorit në politikbërje dhe vendimarrje, roli i shtetit në këtë proces, duke vazhduar më tej me kuadrin ligjor mundësues dhe sigurisht duke përfunduar edhe me shërbimet të cilat ofrohen nga organizatat e shoqërisë civile, të cilave ju referua edhe zoti zëvendës kryeministër si një mundësi edhe për të qenë më efektiv dhe më efikas në mundësimin e shërbimeve për qytetarët. Pa dashur të marr më tej kohë, do doja të ftoj zonjën Vjollca Meçaj nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit për të bërë një prezantim të sfidave kryesore në lidhje me përfshirjen e shoqërisë civile në vendimarrje dhe politikbërje dhe rolin e shtetit në këtë kuadër.
I nderuar zotit zëvendës kryeministër, të nderuar deputet, ministra, të nderuar zotëri ambasador, të nderuar pjesëmarrës, kolegë nga gjithë Shqipëria. Të gjithë besoj kemi ardhur me kënaqësi. Kam dot më këto. Të gjithë besoj kemi ardhur me kënaqësi të marrim pjesë në këtë konferencë sepse e vlerësojmë faktin se po rinis një dialog midis shoqërisë civile dhe majorancës së re qeverisë. Në fjalën time do të trajtoj shkurtimisht çështjet të cilat lidhen me nevojën e bashkëpunimit të sinqertë dhe proaktiv të shtetit me organizatat e shoqërisë civile, me nevojën e mbështetjes më të mirë të këtyre organizatave për të përmbushur misionin e tyre, si dhe për të garantuar ekzistencën dhe fuqizimin e këtij sektori, sepse kjo i shërben fuqizimit të demokracisë në vendin tonë. Së pari do të ndalim në çështjen e përfshirjes së shoqërisë civile në procesin e politik dhe ligjbërjes. Komuniteti i organizatave të shoqërisë civile është bashkëudhtar me lëvizjen politike pluraliste në Shqipëri. Ajo lindi së bashku me pluralizmin politik si një shprehje e pluralizmit të mendimit. Ky sektor tashmë është zhvilluar dhe shtrirë në tërë territorin e vendit, ai është përfshirë me veprimtarinë e tij në fushat jetësore dhe interesat më të rëndësishme të shtetasve, si në fushën e zhvillimit të shtetit dhe të së drejtës dhe demokracisë, në fushën e drejtave të njerëzit, në çështjet e barazisë gjinore, të mos diskriminimit, në drejtim të mbrojtjes së të drejtave të personave me aftësi ose cilësi të ndryshme, në mbrojtjen e mjedisit, zhvillimin e sipërmarrjes së vogël, ofrimin e shërbimeve sociale dhe shumë fusha të tjera. Megjithatë, sa herë është shtruar çështja e konsultimit dhe përfshirjes së organizatave të shoqërisë civile në procesin e politikbërjes dhe të vendimarrjes, janë shprehur pyetje të tilla si: përse duhet përfshihen organizatat e shoqërisë civile në këtë proces kur pushteti politik ka të gjithë mandatin e duhur të përfaqësimit të publikut? A disponon kapacitetet e duhura ky komunitet për të kontribuar me eficiencë në procesin e politikbërjes dhe të vendimarrjes që ushtrojnë strukturat shtetërore? Lidhur me pyetjen e parë, më duhet sjell vëmendje të atyre që e kanë ende këtë dilemë, se demokracia është një sistem qeverisje që në bazën e vet ka shtetasit dhe interesat e tyre. Është e vërtetë se ata nëpërmjet votës mundësojnë përfaqësuesit që do mandatojnë përfaqësuesit që do të qeverisin vendin, por populli nuk zhvishet asnjëherë plotësisht nga të drejtat e tij. Demokracia është një sistem qeverisje gjithëpërfshirëse. Për këtë arsye, në vendin 2.2 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë është sankcionuar se populli e ushtron sovranitetin nëpërmjet përfaqësuesve të tij ose drejt për së drejti. Nga ana tjetër, organizatat e shoqërisë civile luajnë midis të tjerave edhe rolin e ndërmjetësit që vepron në hapësirën midis qytetarit dhe shtetit. Organizatat e shoqërisë civile mundet dhe duhet të luajnë një rol të rëndësishëm për të evidentuar shqetësimet dhe nevojat e publikut, sepse ata janë pranë qytetarëve. Lidhur me pyetjen e dytë, do të limitohem të them se në radhë të parë, roli i organizatave jo qeveritare dhe i shoqërisë civile në përgjithësi nuk është të hartojnë politikat dhe ligjet, por të përcjellim pranë strukturave shtetërore përgjegjëse për këtë qëllim problemet dhe nevojat që komuniteti dhe grupet e interesit kanë në lidhje me marrëdhëniet shoqërore që do të trajtojnë si ligjet ashtu dhe dokumentet politike që hartojnë. Megjithatë, dua të evidentoj se shoqëria civile ka në gjirin e saj edhe shumë specialistë të niveleve të larta profesionale, të cilët kanë informacionin, ndjeshmërinë dhe kapacitetet e nevojshme për shumë fusha të jetës. Falë veprimtarisë zhvilluar gjatë këtyre viteve, bashkëpunimit dhe mbështetjes nga donator, vendas dhe huaj, stafet e shoqërisë civile janë trajnuar dhe kualifikuar në vazhdimsi. Nuk mund të haroj pa përmendur edhe faktin se organizatat jo qeveritare janë ofrues të shërbimeve të ndryshme, gjë që i ndihmon të rritin aftësitë praktike të trajtimit të çështjeve sociale, ligjore, mjedisore dhe të tjera, si dhe të njohin më mirë problemet dhe që shqetësojnë personat që ata trajtojnë. Nuk do hezitoj të them që pikërisht për këto kapacitete që shoqëria civile përfaqëson, shpesh nga qeveritë e njëpasnjëshme që ose nga majorancat e njëpasnjëshme që kanë qeverisur në Shqipëri, shumë element janë tërhequr nga shoqëria civile për të përfshirë në qeverisje. Jam e mendimit se me gjithë vështirësitë dhe
pengesat që kanë hasur, organizatat e shoqërisë civile kanë mundur të përfshihen si në procesin e politikbërjes ashtu dhe në atë të vendimarrjes. Por përfshirja është karakterizuar nga spontaniteti, në disa raste ka qenë selektive ose kufizuar vetëm disa faza të procesit. Organet pushteti shtetëror të niveleve qendrore dhe lokale kanë manifestuar qasje të pa unifikuar në këtë drejtim, ndërsa transparenca dhe mundësia për informim ka lënë shumë për të dëshiruar. Po përmend në këtë rast disa nga përfshirjet më të suksesshme të shoqërisë civile në këto dy drejtime. Lidhur me politikbërjen, do të kujtoja hartimin e strategjisë kombëtare për barazinë gjinore, planin kombëtar të përfshirjes në dekadën rome, politikat për mbrojtjen nga diskriminimi, për luftën e trafikut të qenieve njerëzore, për policimin në komunitet, pa përjashtuar dhe përfshirjen në hartimin dhe diskutimin e politikave që lidhen me integrimin evropian të vendit. Për sa i përket ligjbërjes, unë do të përmendja hartimin dhe diskutimin e projekt kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, projekt ligjet për kodin e familjes, projekt ligjet për disa ndryshime në kodin penal të Republikës së Shqipërisë, projekt ligjet për disa ndryshime në kodin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, projekt ligjet për disa ndryshime në kodin e punës të Republikës së Shqipërisë, projekt ligjet për barazinë gjinore, projekt ligjet për mbrojtjen nga diskriminimi, për të drejtën e riprodhimit dhe shumë të tjera. Pavarësisht nga këto suksese, përfshirja e shoqërisë civile në përgjithësi dhe ajo e organizatave jo qeveritare në veçanti në proceset e politikbërjes dhe të ligjbërjes ka nevojë të përmirësohet për të rritur efikasitetin e saj, për të shndruar në një metodë pune të detyrueshme të organeve përkatëse, administratën publike dhe pushtetin vendor. Në më poshtë do të rendis disa drejtime ku duhet përqendrohemi për të realizuar sa më sipër. Duhet përpilohen dhe të miratohen norma të detyrueshme pune për organet qendrore dhe vendore të pushtetit shtetëror dhe administratën publike, të cilat të sanksionojnë detyrimin e këtyre organeve të konsultojnë me shoqërinë civile dhe grupet e interesit në të gjitha rastet e hartimit dhe diskutimit politikave ose të iniciativave ligjbërëse që lidhen me fushat e ndjeshme për jetën e shtetasve, me të drejtat e njerëzit, me shërbime ndaj komunitetit dhe gjithçka që përbën një interes publik. Projektligji për njohjen dhe konsultimin publik, i hartuar nga shoqëria civile dhe i prezantuar në fund të mandatit të qeverisjes së mëparshme, është një piknisje e mirë për këtë qëllim. Ne jemi në ndjeni të nismës së Ministrisë së Inovacionit dhe të Administratës Publike në këtë drejtim dhe duke dashur të ndihmojmë në procesin e konsultimit që ka filluar, po përmend disa çështje në parim që projektligji duhet të garantojë në formën e tij përfundimtare. Projektligji duhet garantojë që përfshirja dhe konsultimi me shoqërinë civile dhe grupet e interesit të kthehet një praktik permanente pune. Konsultimi dhe përfshirja të zbatohet në të gjitha fazat e hartimit dhe diskutimit të politikbërjes dhe të iniciativave ligjbërëse që ndërmerren nga organet e qeverisjes. Transparencë të plot për projektligjet që krijohen, duke shmangur diskriminimin dhe klientelizmin ndaj organizatave që dëshirojnë të përfshihen në këtë proces. Të miratohen dhe mekanizma për zbatimin e ligjit, akte nënligjore, si dhe procedurat të qarta për të kërkuar dhe mundësuar pjesëmarrjen në këtë veprimtari, si dhe mekanizma kontrollit të zbatimit të përfshirjes shoqërisë civile. Procedura ankimi ndaj sjelljes së administratës publike që tenton të pengojë njoftimin dhe përfshirjen e shoqërisë civile. Sanksione të qarta dhe të zbatueshme për punonjësit e administratës publike që do të gjenden fajtor për mos respektimin e detyrimeve ndaj shoqërisë civile që dëshiron të informohet ose të përfshihet në procesin e politikbërjes dhe të vendimarrjes. Së dyti, strukturat e shtetit duhet të angazhohen më mirë se deri tani për mbështetjen e shoqërisë civile dhe për të nxitur zhvillimin e saj. Ajo është një nga aktorët e domosdoshëm të shoqërisë demokratike dhe roli i saj për zgjerimin e demokracisë është i padiskutueshëm. Shoqëria civile ndikon në ndërtimin e raporteve të drejta midis shtetasve dhe shtetit të tij. Strukturat e shtetit duhet të luajnë një rol proaktiv për të garantuar ekzistencën dhe zhvillimin e këtij sektori
duke përmirësuar dhe lehtësuar praktikat e krijimit dhe të funksionimit të organizatave të shoqërisë civile, duke u treguar të hapur dhe në bashkëpunim dhe bashkëveprim me të, si dhe duke dhënë kontribut financiar nga fondet e buxhetit të shtetit ose duke zhvilluar politika që mundësojnë financimin e tyre nga donatorë të tjerë. Tryezat e punës që një grup i gjerë i shoqërisë civile zhvilloi 2 ditë më parë, evidentuan në këtë drejtim disa drejtime pune. Administrata publike ka nevojë, kjo çështja e parë, pra ka nevojë të përmirësoj kapacitetet njerëzore lidhur me kuptimin dhe qëndrimin e saj ndaj organizatave të shoqërisë civile, të jetë më transparente ndaj saj, më bashkëpunuese dhe të mos krijojë pengesa ose barë ose burokraci të panevojshme ndaj këtij sektori. Duhen zgjeruar mundësitë e shoqërisë civile për të monitoruar zbatimin e politikave dhe të legjislacionit të miratuar, si dhe vlerësimin dhe ndikimin me qëllim rritjen e efektivitetit të tyre, pra të ligjeve dhe të politikave. Nga ana tjetër, administrata publike dhe organet shtetërore duhet të jenë më të vëmendshëm ndaj gjetjeve të monitorimeve dhe të ndërtojnë komunikim dhe të japin përgjigje organizatave monitoruese. Nga ana e saj, shoqëria civile ka nevojë të rritë kapacitetet në drejtim të politikbërjes, ligjbërjes, në drejtim të lobimit, të komunikimit, të monitorimit dhe të kontrollit të zbatimit të ligjeve dhe të politikave, si dhe për të zhvilluar mekanizma bashkërendimi brenda vetes. Një tjetër instrument mbështetës i shtetit ndaj shoqërisë civile mund të jetë angazhimi për të mundësuar që nëpërmjet radio-televizionit publik, duke e bërë këtë ligjërisht, pra ky institucion të detyrohet të jetë më i hapur për bashkëpunim me shoqërinë civile dhe të krijojë asaj hapësirë dhe mundësi për të transmetuar pa pagesë gjetje të rëndësishme të veprimtarisë së saj që zhvillon pra ky sektor. Në këshillin drejtues të këtij organi mediatik, për financimin e cilit ne të gjithë paguajmë taksa, duhet të bëjnë pjesë dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Po me kaq vëmendje, ndjeshmëri dhe interes, duhen marrë në shqyrtim edhe çështja e ushtrimit sovranitetit drejt për drejt nga populli, kryesisht nëpërmjet iniciativave ligjbërëse dhe referendumit, 2 të drejta themelore të sanksionuara në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Në këtë drejtim ka nevojë gjithashtu për përmirësime legjislative që do të lehtësojnë ushtrimin në praktik të këtyre drejtave. Nga ana tjetër, dhe shoqëria civile ka nevojë të rritë kapacitetet e saj për t'i përdorur më me efektivitet këto të drejta, prandaj duhet mbështetur edhe në këtë drejtim. Karta e shoqërisë civile, një dokumenti politikave që ne kemi hartuar dhe prezantuar qeverisë së mëparshme, duhet të kalojë për miratim në parlament, pra të marrë edhe vullën e parlamentit, sepse këto politika duhet të kenë shtrirje kohore, ato duhen zbatuar për një periudhë të gjatë dhe ne gjykojmë se vula nga Parlamenti i Shqipërisë e garanton këtë. Dihet që demokracia është një sistem që e ndryshon qeverisjen dhe ne duhem që ato politika që ne si shoqëri civile i kemi fiksuar në atë kartë ta marrin këtë vulë me qëllim që ne të jemi të garantuar që çdo qeverisje e re do t'i mbajë ato në konsiderat. Ka nevojë të përmirësohet Agjencia për mbështetjen e shoqërisë civile, si nga pikpamja institucionale, por dhe për sa i përket praktikave të punës, ka nevojë të ndërhyet në legjislacionin përkatës dhe të riformohet bordi drejtues i këtij institucioni për të garantuar sa vijon. Pavarësinë e institucionit nga politika dhe nga struktura shtetore në vendimarrjen e tij. Pavarësinë për të përcaktuar fushat e financimit duke u konsultuar me shoqërinë civile në radhë të parë për të mbështetur zhvillimin e saj, duke mbajtur parasysh nevojat e zhvillimit shoqëror dhe integrimin evropian të vendit. Agjencia për mbështetjen e shoqërisë civile të mos kthehet në një konkurrent të organizatave jo qeveritare dhe të mos marrë monopolin e fondeve që ofrojnë donatorët e huaj në këtë sektor. Organet vendimarrëse të këtij institucioni të jenë përfaqësuese të komunitetit shoqërisë civile dhe të garantohet
përjashtimi i vendimarrjes së tyre nga konflikti i interesit dhe nepotizmi. Të garantohet transparencë e plot në procesin e vendimarrjes dhe të financimit të projekteve të shoqërisë civile. Agjencia e mbështetjes së shoqërisë civile të përfshijë në politikat e grandënies rritjen e kapaciteteve të shoqërisë civile për pjesëmarrje në procesin politik bërjes dhe të ligjbërjes, për të organizuar dhe zbatuar këtë proces, si dhe për të bashkëfinancimin e projekteve me fonde të Bashkimit Evropian. Jemi të mendimit se modeli i mbështetjes financiare të shoqërisë civile me fonde të buxhetit shtetit duhet të shtrihet edhe tek pushteti vendor, duke krijuar mundësi ligjore që këto struktura të mund të mbështetsin projektet shoqërisë civile rajonale me fondet që ata krijojnë. Së fundi, dëshiroj të theksoj se strukturat e shtetit duhet të nxitin më shumë se deri tani aktorët ndërkombëtar për mbështetjen dhe financimin e shoqërisë civile në Shqipëri. Ne jemi të ndërgjegjshëm që sipërmarrjet tona kanë vështirësitë e dhura, por nga ana tjetër, çdo sukses, çdo mbështetje na nxit dhe na fuqizon për të arritur rezultate më të mira. Ju falenderoj. Faleminderit Vjosa. Një pafundësi çështje e cila tu nuk do doja të lë asnjë më janë, por nëse do më duhet të theksoja disa prej tyre, sigurisht do të ishte mësimi që kemi nxjerrë prej vitesh sa i përket konsultimit formal sa për box ticking me shoqërinë civile. Sigurisht në këtë aspekt projekt ligji i ri për njoftimin dhe konsultimin e organizatave të shoqërisë civile dhe grupeve të tjera të interesit është një hap i rëndësishëm, i cili, ashtu siç bëni thirrje edhe në prezantimin tuaj, do të ishte mirë që të rikthej për një konsultim më të thelluar me organizata të shoqërisë civile dhe grupe të tjera të interesit. Roli i AMSHC-s, Agjencisë për Mbështetjen e Shoqërisë Civile, nëse do të ishte një rol thjesht edhe një rol si edhe një tjetër donator apo diçka më tjetër, do të ishte gjithashtu interesante për të diskutuar edhe me pjesëmarrësit e tjerë pas përfundimit të prezantimeve. Niveli i ekspertizës që mund të shfrytëzohet nga organizatat shoqërisë civile në funksion të qeverisjes dhe mirëqeverisjes dhe të tjera çështje të përmendura nga prezantimi tuaj. Do doja të ftoj tani zotin Auron Pasha për një tjetër çështje po aq interesante sa i përket mjedisit ligjor në cilin operon shoqëria civile, që prej vitit 2010, kur në fakt u shënuan nga indeksi i qëndrueshmërisë NGO-ve një rënje e mjedisit ligjor, ka qenë një prej arsyeve, ka qenë pikërisht miratimi i ligjeve për menaxhimin financiar dhe kontrollin financiar, por besoj nuk janë të vetmet. Zoti Pasha, fjala.